Një gjeneral i lartë rus që dinte sekretet e pallatit miliarda dollarësh që mendohet se i përket Vladimir Putinit është ndarë nga jeta në burg. Gjenerali Gennady Lopirev, 69 vjeç, është gjenerali i dytë i Putinit që vdes brenda 24 orëve. Një seri zyrtarësh të Putinit kanë vdekur në rrethana misterioze që kur lufta në Ukrainë nisi. Të mërkurën u bë e ditur se gjeneral koloneli Gennady Zhitko, 58 vjeç, ishte gjetur i vdekur pas një sëmundjeje të panjohur, pasi ishte shkarkuar më herët nga komanda e ushtrisë. Lopirev ndërkohë u sumur papritur të hënën dhe mjekët thanë se ai kishte një leucemi të pa diagnostikuar më herët. Por ka dyshime se ai mund të jetë helmuar pasi kishte fituar mundësinë e një faljeje të dënimit. Gjenerali u burgos për 10 vite në 2017 nga një gjykatë ushtarake, pasi u akuzua për marrje rishfeti dhe posedim të palikshëm municionesh, akuza që ai gjithnjë i kishte mohuar. Si pjesë e shërbimit federal të mbrojtjes, ai personalisht kishte mbikëqyrur ndërtimin e pallatit Gelendzhik të Putinit, një rezidencë private që aludohet se është ndërtuar me paratë e shtetit. Ai po ashtu ishte përgjegjës për rezidencën zyrtare të Putinit Bocharov-Ruchei në Sochi. Deri kur u arrestua, ai ishte një nga ndihmësit më të ngushtë të Putinit për sigurinë, dhe është parë madje me presidentin rus dhe ish-kryeministrin britanik Tony Blair në Moskë në 2002. Dënimi i tij u pa nga shumë kusht si një përpjekje për ta nxjerrë atë nga loja. Lopirev dukej në shëndet të plot kur foli me djalin e tij Aleksandër të hënën, por papritur ai nisi të ankohej se kishte vështirësi në frymëmarrje. Mediat e pavarura folën për simptoma të ngjashme me ato të kritikut të Putinit, Aleksej Navalni, i cili u helmua me agjentin nervor Novichok.